Do të zhvillojmë një intervistë ekskluzive me zotin Mohamed Alabbar, I cili është një sipërmarrës I shquar I Emirateve të Bashkuara, pronari I kompanisë famshme të investimeve Mar Properties dhe investitori në projektin e portit të Durrësit për të cilin është nënshkruar një memorandum midis kompanisë dhe qeverisë shqiptare. Është një projekt I cili është propaganduar si një projekt I madh I turizmit nga ana e qeverisë. Është një projekt që nga njëra anë vlerësohet, por nga ana tjetër ka edhe dyshime. Sot un kam kënaqësinë që në këtë intervistë ekskluzive të diskutojmë për të gjitha, për të mirat, por edhe për dyshimet e qytetarëve shqiptar në lidhje me këtë projekt. Më vetë të falenderoj që jemi ne. Thank you for giving us this opportunity. To talk about this project, which has been talked very much in Albania, but not by you, by everybody else. So finally, Albanians will hear about the project from the source. Thank you for your time. You just signed an agreement with the Albanian government, which is a memorandum, but not a final financial agreement. What is the qeverisë shqiptare, por nuk është një marrëveshje përfundimtare. Në çfarë faze jeni? Ne e përfunduam marrëveshjen. Marrëveshja ka përfunduar, është në proces të kalimit në Parlament për miratimin përfundimtar. Ndaj negociatat e gjata dhe të vështira, të cilat morën një kohë shumë të gjatë, tashmë kanë përfunduar. Pra mund të konfirmojmë se ka përfunduar si pjesa burokratike, do përfundoj brenda një muaji dhe gjithçka do përfundoj kur të shkoj në parlament.